Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Gazetarja plas bombën për Shpatin pas vdekjes së tij. Ndërsa bota e artit është akoma në zi pas ndarjes nga jeta e parakohshme të këngëtarit Shpat Kasapi, gazetarja e njohur Paulina Nushi ka bërë një reagim kritik, duke ndarë me publikun një arsye personale pse i kishte humbur respektin për artistin e ndjer. Paulina Nushi bëri një postim në Facebook ku shpjegoi se qëndrimi i saj kritik buronte nga një intervistë e vjetër e këngëtarit ku ai fliste për dhunën ndaj grave. Ajo shkroi: "Respektin për Shpat Kasapin e kam humbur kur është deklaruar se ka rrahur ish të dashurën e vet." Mëtej, ajo e kritikoi hapur mendsinë e këngëtarit duke u shprehur. Madje në një intervistë kur pyetet a e ke rrahur, ai thot po. Pra mendësia e tij ka qenë mendësi e burrave shqiptar që e promovojnë në raste të caktuara edhe arsyetuese dhunën ndaj grave, madje pa shfaqur fare pendes as edhe një herë në të gjitha paraqitjet e tij. Megjithatë, pavarësisht kritikës për të shkuarën e tij, ajo e mbylli postimin me ngushëllime për humbjen e jetës. Gjithsesi, lajmi për vdekjen e tij më ka tronditur sepse është shuar një jetë e re, një baba dhe djali i dikujt. Ngushëllime familjes, përfundoi ajo.